E duhet ta mendojmë që rritja ekonomike është një proces i ngjyrë dhe çdo element, qoftë për investitorët vendas dhe tuaj, të cilët mund të frenojnë sa do pak injekcionin e ekonomi, do të sjellë një ndikim. Dhe kur veprojmë, duhet të veprojmë me këtë në mendje. Si shqiptar, si qytetar, si investitor. Çfarë jemi duke bërë sot që të mos ndikojmë sa do pak të rritje ekonomike. Në fakt, ka disa forma për të ndikuar. Janë modelet që unë përmenda pak më parë dhe që mund të flasim, edhe pse këto nuk janë të ezëruar plotësisht, sepse është një proces që ne jemi duke analizuar, por të paktën në disa tregues kyç siç është turizmi. Turizmi është një nga sektorët me shumë potencial, si për investimet e brendshme, ashtu dhe investitorët e huaj, të cilët e shikojnë me një atraksion shumë të madh Shqipërinë. E jo vetëm për të bërë pushime, ku numri i turistëve është i rritur prej 3.2 milion para 2 vjetësh në 6 milion, të cilët janë statistikat e numrit të turistëve të huaj që kanë ardhur në Shqipëri. Çfarë fiksoi juve këto 2 muaj? Çfarë ndodhi? Çfarë ka ndodhur është që nëse flasim për një muaj shkurt, ku është muaj ku bëhen rezervimet, ku mendohen të bëhen planifikimet, dhe sidomos në Golem, që është praktikisht tokë që sikur e kemi ndënë me qira. E kanë gjithuajt. Shumë mirë. Krijojnë në mundësira punësimi në të parë, përveç elementve që ndikojnë në rritjen ekonomike. Por në qoftë se jemi në muajnë shkurt, edhe një ditë shtune në lajmet e huaja, ka skena të cilat nuk krijojnë siguri, është fakt që shumë rezervimi janë kanceluar. Janë? Janë kanceluar. Kjo te kalohet, por kanë ndikuar, sa do pak. Dhe përpjeket për ta rikthyer dhe atë pjesë të humbur janë më të mëdha. Ndërkohë, një pasiguri politike mendoj që krijon një ngërç edhe për investitorët vendas për të injektuar kapital në investimet e tyre. Jo se është kushti kryesor, po krijon një farë stagnacione. Të thotë presidenti i Dhomës Amerikane, çdo gjë që jep stabilitet është një plus, çdo gjë që krijon një ambient që nuk është stabil është një minus. Investitorët thonë, ok, nuk do të investojnë, por do presin. Jam i shqetësuar për ata që nuk do të vinë këtu. Ky është imazhi për cilin duhet kujdeset politikanët, ju. Ndërkohë, unë si ministri i Financës dhe Ekonomisë, mendoj që puna për të atraktuar investimet e huaja nuk ndërpritet në asnjë moment. Unë e përmenda pak më parë, ne jemi duke ristrukturuar dhe reformatuar AIDën, por ndërkohë edhe eventi aq i suksesshëm i diasporës ishte një event që na tregoi që ka shumë dëshirë për të ardhur dhe bashkon bastan ose bashkëdhetar tam për të kthyer në Shqipëri dhe për të investuar dhe këto mundësi duhen shfrytzuar. Duhem promovuar dhe duhem ndërkuar. Ku janë ta? Këta kanë dëshirë dhe shprejnë dëshirë. Ku janë? Se nuk është problemi që në shkurt ndodhi që ikën njerëzit, u larguan investitorët. Ku janë? Investitorët e huaj kanë marrin kohën dhe fillon që me informimi dhe pas taj dhe me potencialet për të njërë me potenciale që egzistojnë në sektor të veçantë, për njëkohësisht pyesjet për lehtësira fiskale që mund të kenë sektor të veçantë, dhe kjo mund të jetë një nga arsyet e disa lehtësive fiskale që janë bërë sidomos sektorin e turizmit, shikojnë infrastrukturën, jo vetëm nga ana fizike, që është shumë e rëndësishme, sepse pa rrugën, telekomin, telekomunikacionin sot nuk mund të vjetë për të investuar, dhe proceset të avancuar në këtë drejtim janë një plus çdo ditë, çdo muaj, çdo vit. Por shikojnë edhe si është si aplikohet ligji nga kontekstin më të thjeshtë, si janë rregullat e lojës, si është klima e biznesit, sa dyert duhet të trakasim. Dhe ku flasim për AIDën dhe ristrukturimin e tij në konceptin tonë është që AIDA të jetë dera e parë ku trokitet, ku shoqërohet një investitor i huaj, ku adresohen kërkesat dhe shoqërohet në të gjithë procesin e informimit për tu marrë vendimi pastaj për të investuar. Ndërkohë, unë në këtë 2 muajshin e parë të punës dhe detyrës sime, kam pasur disa lajme pozitive të ndarë edhe në social media, në median sociale. Mund përmend një investim në Fier, një kompani koreane, Jura, e cila investon në
manufacturing, në industri, dhe ka krijuar mundësinë e një punësimi për 520 me persona me potencialin e 1200 persona. Kjo nuk janë lajme të vogla këto për ekonominë shqiptare? Unë mendova që është një lajm i mirë për 2 muajshën e parë, për ta thënë. Nuk mendoj që një ministër financash ekonomist çdo ditë dhe çdo javë firmos një FDI. Siç kishim vitin e kaluar investimet të Shellit në 500 milion. Mos harrojmë shifrat. Në 3 vitet e fundit, investimet e huaja direkte kanë kapur 1 miliard lekë. Dhe këto përtej kontekstit nëse tapi dhe volli kanë ndikuar, apo kanë qenë gjithmonë në rënje nga një vit në tjetër dhe prapë ritmi i 1 miliard eurosh është arritur. Dhe ky ritëm mendojmë që do të jetë këtë vit, me përpjekje për të sjellë investitorët tuaj. Ju tani jeni ministri i financave dhe ekonomisë, po nëse do ishte të ndenë në kohën e konsulencës, ku bën konsulencë, do të pyesni, një biznes i rëndësishëm duhet të vinë në Shqipëri. Cila do të qenë mënyra që do e nxisni dhe do e afroni në kushtet aktuale? Ka disa tregues që lexojmë përveç faktit se çfarë do bënim ne në nivelin e promovimit. E para janë treguesit fiskal, makroekonomik, që lexohen lehtë nga çdo investitor i huaj. Janë disa ranking, mund të flasim për doing business, i cili sot na klasifikon në vendin e 65 dhe kemi lëvizur me 35 vende. Dhe kjo nuk është pak, por e vërtet dhe e rëndësishme për të theksuar. Ka tregues të tjerë, mund të marrë një tregues financiar. Vjet neve në mënyrë të suksesshme, jo vetëm siguruam eurobondin në shifrën e kërkuar, por dhe me një kosto financiare prej 3.5%, që tregon që ka një besim në një treg, si Shqipëria, po ta krahasojmë me të njëjtë me një treg tjetër, Italia, që përfitojnë në këto tregues norma interesi me 3%. Sigurisht, kemi një rrugë të gjatë për të bërë. Unë nuk po them dhe nuk garantoj që kemi bërë, ndoshta as gjysmën. Por letë mos harrojmë, kjo nuk është një proces që mbaron me një vit. E thamë dhe për para, ne kemi kaluar një tranzicion të vështirë në ekonomit, po ta krahasojmë me ekonomit e tjera, Rumania, Macedonia, dhe ne duhet jemi çdo vit të kënaqur për çdo progres që bëjmë dhe ta promovojmë. Dhe të mendojmë çfarë kemi akoma për të bërë në mënyrë që të krijojmë dhe siguri ekonomike dhe atë politike. Por jo të gjithë mendojnë kështu. Për shembull, zoti Selami Xhepa ka një shqetësim, ndryshimet e shpeshta ligjore, të cilat janë bërë praktike përhershme dhe pengojnë investitorët e huaj të kenë besim dhe të vinë të investojnë. Ndjekim pyetjen që ka për ministrin e financave, kështu e kemi organizuar këtë emision. Kemi gjetur një mënyrë tjetër, një mënyrë të ndryshme të bërit intervistë, për sa kohë është intervista e parë e ministres së ekonomisë dhe financave, dhe doja një ballafaqim tjetër, një ballafaqim me video pyetje nga ekonomistë e njohur në vend, nga gazetarët e njohur, për pyetjet që bën shumë kush prej nesh. Gjithashtu edhe pyetjet tuaja janë gjitha në ekran, sapo t'i dërgoni. Vetëm ju lutem pyetje. Pyesni nëse keni një biznes, pyesni nëse interesoheni për arsimin profesional, nëse interesoheni për punësimin, do merrni përgjigje për çdo pyetje. Është një moment i mirë për secilin prej jush që ka një pyetje. Fillojmë me zotin Selami Xhepa.